Qeveria e Kosovës miratoi sot projekt ligjin për ratifikimin e marrëveshjes për shënimin e kufirit në Malin e Zi dhe dërgoi në parlament për miratim. Opozita e quan këtë kapitullim dhe bën thirrje kundër ratifikimit të saj, duke vlerësuar se Kosova humb territor me këtë marrëveshje. Qeveria tha se ka lënë të hapur mundësinë e përmirësimeve nëse vërtetohet ndonjë parregullsi, madje edhe atë të dërgimit në arbitrazh ndërkombëtar. Nga Prishtina njofton korespondenti ynë Besim Abazi. Qeveria e Kosovës miratoi në mëngjesin e sejntes për ligjin për ratifikimin e marrëveshjes për kufirin ndërmjet Kosovës dhe Malit të Zi dhe dërgoi atë për miratim në parlament. Vendimi i qeverisë pasoi debatin 12 orësh të së mërkurës të përfaqësuesve të institucioneve partive politike, ekspertëve e diplomatëve perëndimor që nuk ndryshoi dallimet e thella rreth marrëveshjes për shënimin e këtij kufiri. Opozita dhe ekspertët e pavarur i theksuan se marrëveshja dëmton Kosovën për mbi 8.000 hektar tokë dhe hodhën poshtë pohimet e Komisionit Shtetëror se shënimi i këtij kufiri është në pajtim me dokumentin në fuqi, përfshirë edhe planin në bazë të cilit është shpallur pavarësia e Kosovës. Kryeministri Isa Mustafa tha të njëjtën se është vërtetuar që Kosova nuk humb asnjë pëllim me këtë marrëveshje. Ne kemi lënë mundësinë që herdo kur do nëse vërtetohet ndonjë paqartësi ose ndonjë themi fakt juridik mbi të cilin ne mund të themi se ndonjë plan për territorit ose ndonjë pjesë ka kaluar andej, ekziston mundësia që me mirë kuptim me Malin e Zi ta rishërtojmë dhe ta rregullojmë edhe atë çështje. Për neve është me rëndësi themelore që të ratifikojmë marrëveshjen për demarkacionin. Ai tha se duhet krijuar kushte të fshehësisë së mirë dhe qëndrueshmërisë me Malin e Zi, sepse është një vend që ka përkrahur Kosovën dhe tani po pranohet në NATO. Ai përmendi edhe vlerësimet ndërkombëtare për këtë çështje. Jo vetëm që duhet ne ta procedojmë këtë, por duhet edhe të punojmë me opinionin, edhe duhet të bindim qytetarët dhe opinionin se në vendimin e tillë është i drejtë dhe se kauza e opozitës lidhur me këtë është e paqëndrueshme. Por opozita beson në kauzën e saj. Grupe mbështetësish të lëvizjes vetëvendosje protestuan sot para dyerve të parlamentit, ndërsa deputeti i saj Albin Kurti tha se me këtë marrëveshje Kosova ka kapituluar. Pas ka ndodhur një luftë në bjeshkët e Rrugovës dhe tash ky kryetari i Komisionit Shtetëror bashkë me Thaçin, Veselin, Mustafën e Hysenin neve na sollën kapitullimin. Pra ne po e shohim pasojën e luftës të cilën nuk e pas kemi parë. Kuvendi i Republikës Kosovës së shpejti do të ftohet që ta bëjë legjitimimin e këtij akti të tradhtisë dhe këtij krimi të pashembullt në Kosovën pas shpalljes së pavarësisë. Aleanca për Rënien e Kosovës tha se vota kundër kësaj marrëveshje do të qëndronte edhe fillimin e zgjidhjes së kësaj çështje që ka mbajtur peng vendin për afër një vit. Shënimi i kufirit në Malin e Zi është një çështje etike për Kosovën dhe ky proces duhet të zhvillohet me profesionalizëm të plotë dhe në përputhje me standardet e interesat e të dyja shteteve. Ky proces është mbipartijak. Çdo përpjekje për tërheqësim i deputetët ose të përpjekje për të kontrabanduar ose bler votën pro kësaj marrëveshje është papërgjegjësi që do të mund të përshkallëzonte në zhvillime të dhunshme, thuhet në një reagim të Aleancës për ardhmërinë e Kosovës. E nënshkruar në gusht të vitit kaluar në Vjenë marrëveshja nuk ishte dërguar në parlamentin e Kosovës për shkak të drojës së partive në pushtet se nuk mund të sigurojnë 2/3 të votave, me që edhe deputet nga radhët e tyre mund të votojnë kundër për shkak të pakënaqësive me procesin. Ministri i jashtëm i Kosovës Enver Hoxha tha të njëjtën në mbledhjen e qeverisë se nëse ka fakte të reja ligjore, dispozitat e marrëveshjes mund të ndryshohen dhe plotësohen me pëlqimin e të dyja palëve. Me pajtimin e palëve për ndryshimin e dispozitave të marrëveshjes mund të kërkohet edhe arbitrazh ndërkombëtar. Ratifikimi i kësaj marrëveshje është vend sikusht për liberalizimin e vizave për qytetarët e Kosovës dhe vonesa e saj mund të bllokojë planet për miratimin e liberalizimit në strukturat e Bashkimit Evropian. Opozita ka përlemëruar se do të ndërmarrë të gjitha veprimet për të penguar miratimin e kësaj marrëveshje, duke theksuar se nuk mund të këmbehet territori me lëvizjen pa viza. I avartshëm mund të jetë periudha kur kryesia e parlamentit do të mund të vendosë seancën në cilën do debatohet projekt ligji për këtë marrëveshje, e cila çoi në krizën më të thellë politike që nga shpallja e pavarësisë së Kosovës. Për Zërin e Amerikës, Besim Abazi, Prishtinë.